Besimtarët e fesë islame sot festojnë Fitër Bajramin. Në Gjakovë, manifestimi I qendror I faljes së namazit të Fitër Bajramit u mbajt në Xhaminë e Hadumit. Ceremoninë e udhëhoqi imami Safet Hoxha, I cili tha se kjo fesë është e veçantë, se vjen pas muajit të shenjtë të Ramazanit. Fitër Bajrami është I rëndësishëm për shkak se ata mas I kanë kaluar një muaj jo edhe aq të lehtë për gjithë Në agjerim ndalin nga haja, nga pia, ka e që e ndalin Ramazani. Tani ata janë në një ditë kur dhëtë I marim një shala shpërblimet nga I madhe zëtë dhe vëtësaktohen ato punët të cilat kanë mundën të I krymë në mujtë Ramazani. Përëndej, thuët se Fitër Bajrami apo Bajrami I Ramazanit është dita kur shpërblejet e pëntori në Ramazanit. Imami Hoxha gjatë mesazhit të tij ftoi besimtarët që të luten për mirëqenien e vendit dhe tha se të gjithë duhet të kontribuojnë për të mirën dhe mos të braktisin vendin. Kjo ka qenë nevojë ndoshta edhe kohës pak që jemi në këtë trend të ikjes të vizitave që bëjnë të familjarët e tjerë, vizitat inshallah I bëjnë dhe nuk I ndalen asnjëherë mirë, po prapë kthehen në vendin ton ku duhet punojmë këtu. Tu duhet të shohim ardhmërinë tonë, se vërtet e kemi një vend mrekullueshëm me të gjitha të mirat, siç edhe I thash edhe më herët, ka çdo han, si nga koha, si nga të mirat që ka toka jonë, çdo gjë kemi, prandaj veç që Allah punojmë se s'na mund nga asgjë. Ndërkaq një besimtar tha se festa Fitër Bajramit bashkon të gjithë dhe uroj gjithë shqiptarët për këtë fest. Unë që 35 vjet fal, në Bajramat e këtë namazit 5 namazit obligim pirullohet. E urimi për të gjithë besimtarët me shku mirë, me të mirë u të nuk një qetërin, me falë një qetërin, me ju fatu një qetërin, familjeve, e gjithët mirët për këtë barami uroj gjithë besimtarët. Fitër Bajrami është ndër festat më të rëndësishme të fesë islame dhe për qëllim ka ndimesën dhe humanizmin.